Unë s'jam fajtore, s'jam komuniste, edhe ky s'mund të quhet faj. Ju fituat në zgjedhje, por në burg nuk duhet të jem. Unë jam nxënëse e Sami Frashërit. Me mua, ju doni të dënoni rilindjen. Këto janë fjalë të Musine Kokalarit, pas të cilave sigurisht, sistemi i Enver Hoxhës dhe i diktatura nuk mund të falte. Edhe pse Enver Hoxha kishte lidhje gjaku me Musine Kokalarin dhe familjen e saj, por pavarësisht kësaj, ai e dënoi, dhe madje para Musines kishte pushkatuar edhe dy vëllezrit e saj. Një disidente e regjimit, Musine Kokalari është dhe bashkëthemeluese e Partisë Social-Demokrate në vitin 1943, dhe pas luftës së dytë botërore, kur Shqipëria po vijej në diktaturë, edhe një ndër themelueset e grupimit të parë opozitar antikomunist, Bashkimi Demokratik Shqiptar. E dënuar me burgim për vite me radhë, Musine Kokalari vuajti në internim, ndërkohë që vdiqe sëmurënd e vetme. Ndërkohë që sot ne ruajmë një trashëgimi mjaft të pasur nga Musine Kokalari, mjaft libra të botuar prej saj, dorëshkrime, letër këmbime, por edhe sende personale. Një pjesë të cilave të gjithë i interesuarit mund të shohin në shtëpinë muze të gjyshurve të saj në Gjirokastër. Edhe këtu ku jemi, në shtëpinë e Bibika Kokalarit, ne kemi një muze të vogël kushtuar Musine Kokalarit. Bibika është ajo e cila bashkë me bashkëshortin Platonin ka ruajtur për 41 vite me radhë sendet personale të Musines. Faleminderit Bibika që na pritët në shtëpinë tuaj. Faleminderit juve që bëni për Musinen. Ashtu si shtam, ju keni ruajtur për 41 vite me radhë sendet personale të Musines, por edhe dorëshkrime dhe letër këmbime të saj, një pjesë të cilave i dorëzuat edhe në shtëpinë muze të gjyshurve të Musines në Gjirokastër. Do donim të dinim diçka më tepër, si e keni njohur Musinen? Unë jam nuse në këtë familje dhe vjerri me Musinen ishin djalë vajzaxhaj. Po unë nuk e njihja Musinen, nuk e kisha parë asnjëherë. Në vitin 81, basi dola nga spitali në Kavaj, erdha në Tiranë, se erdhi nipi tim shoqi dhe më thotë, Bibika në Kavaj, ne nuk kemi qartë të bëjmë, po t'i hajde në Tiranë edhe të shikojmë qëfar mund të bëjmë. Vajta në Tiranë atë natek kjo djali dajes Platonit, të nesër me pastaj, mbarova punë në ambulancë në këto, dhe pastaj vajta tek e shoqja e vllajt të Musines, që sot është plot 80 vjetori i pushkatimit të atyre dy vëllezërve, Vesimit edhe Buntazit. Dhe unë isha në shtëpinë e Vesimit. Në dark, unë isha vajta për tek babam i tij, tek vllai tjetër. Takojmë në mes rrugës, takojmë gjyshenerit van pe shtëpis. Ishte kushërirë si me vjerë. Ku po shkon, më tha mua te Musinea? Që Musinea i thashon? Musinea toj, me tha pse s'dini gjë juve? Jo, i thash, ama për momentin e mendova që do t'jetë në spital, pëse ishte spitali onkologjik Karshi në atë moment. Po Musine është në spital, mi thash, si se dini. Jo, për zotin nuk dim gjë, i thash, unë. Ajo, jo, pyeti këta, pëse po juve nuk e dini? Jo, e dim, thanë ata, ua, i thash, unë, po si së më thatë. I ka vazhdova rrugën, vajtëm atje tek i vllaj, një Musines, duke ndejtur aty me gruan e vllajt të Musines, i thash unë të zënefise dhe Halmusine është në spital. E mi e shkreta, thot ajo. Edhe kaq, nuk e zgjatëm. E bo, nuk undjeva fare. Nuse jam unë fundja, qarë do zgjasja. Të nesërmen, një të ngritur në mëngjes, thash unë po iki, thash dhe do iki në Kavaj. I ka unë isa dhe me këpër në Kavaj, në fakt shkoj në onkologjik. Shkoj aty, ishte ajo roja, i them, mund t'i flasësh ma këmësine Kokalarit? Qare ke, tha ajo me njëherë, halë në burit, i thash.
Mirë, më tha mua. I tha, si tha, nuk e di, po s'po vinte akoma. Kur doli një burë, a ishte një djalë që unë e kam patur në gjimnas. Thash, ore, mi fol pak, mu si ne kokalarit, i thash, për qare do, më tha mua, se ajo është si ne, tha. Po prandaj e dua, i thash, se është si ne, i thash, se është halletim shoqi. Edhe, po tha, ai, vajti duket, i tha, zbritën, po zbrisin një dy gra. Nuk janë këto, thash. Jo, nuk është kjo. Edhe rria e mbaja atë derën kështu se më vinte turp nga roja që ishte aty, se thash do thot që kjo hëm thot e kam hallën e burrit, hëm nuk e nje. Kur zbriti njëra, kur zbriti ajo, vetëm nga hapat. Nga hapat e kam njohur kjo do tjetë, thash. Edhe e mbajta derën kështu i thash hallën si ne i thashun. Po, tha, po ti kush jem, tha mua. Jam nëse të toni, ti thashun. Ua, tha, bibi këtije, nuk më shumë leve, tha, se së më la drita. Doli aty në koridor, u takuam, vajzën vetëm e për këdheli, kështu se nga që ishe në spital dhe nuk donte. E pyeti vajzën, sa vjet që jetimi? Pesi, tha kjo. Jo, i tha, jo. Ti do edhe kaq dit, i tha, që të bëhesh 5 vjet, i tha. Do me thënë, ishte ka që ajornuar me familjen ajo, sa nuk kishte ku të vente. Mban të mënd edhe çdo datëlindje të fëmijëve. Iku lart, unë mora rrugën, vajta në shtëpi. I them atyre, keni të fala nga Musinea. Po, që Musinea, tha mamaja. Musinea toni, i thashun, ua, ku e gjeta, tha. E gjeta, i thashun, kështu, kështu, kështu. Ajo e varfra, unë ngrit nga divani ku ishte ullur. U, po e atë të puth me një qikë, më tha mua që na gjete Musinen. Të djelën, i erdhëm në spital dhe vazhduam të vinim her mbas here. Pra, që nga i takim, juve krijuat një lidhje të themi unë, njëra tjetër? Unë, se ata e kishin lidhjen, po unë për veten time atëhere e krijova lidhjen me Musinen. Dhe besoj që ajo filloi edhe të ndante edhe kujtime apo momentet veçanta të jetës me ju? Me burrin fliste. Po me mua nuk para. Pse ajo filloj të më tregonte një herë, për kur ishte në burg, që i kishin veshur një palë qitjane, i themin e vedimit, që i thonë Shqipëria mesme, edhe i kishin futur një mace, edhe i binin maces, edhe ato e gjakosnin Musinen, ajo macja. Unë fillova të qaj, se nuk e duroja dot. Tha mua nuk duat që të qashta, dhe nuk të tregoj ma asin gjitha. Se unë nuk dua tha që të qaj njeri për mua. Edhe që atëre nuk, nga këto nuk më tregon të. Juve, ashtu si që thamë dhe në filim, i keni ruajtur për 21 vite me radhë gjithë shka që Musin e jala. Pa. Në një farë mënyre, ishte ajo që u abesoi dhe u kërkoi juve që sendet personale të saj, por edhe dorëshkrimet dhe letër këmbimet, t'i ruanit dhe më pas t'i dorëzonit në muzea, po ja? Jo, ne vinim gjithë një, pas ajo edhe në spital, në rëshërë të them të drejtën unë tre herë vajta. Një herë vajta në një shpi që ishte aqe keqe e shkreta, që binte jashtë, binte brënda. Pas ajo e ndruan, e quan në një shpi tjetër, mirë, nuk ishte keqe ajo. Për herë të fundit pas ajo e quan në një palat, një dhomë kishte Musinea, po të paktën ishte dhomë e regullt. Sa herë në për letra, në dërgonte e thoshte, ejni, merni ato që u kam thënë, se na kështë thënë që unë dua çdo gjë nga këto të mijat që të jetë e sigurt në duar tuaja. Neve na vinte zorë, se thoshim, po të vemi ti marim, tani të kujtoj që kam baruar. Edhe nuk venim. Në korik pasaj vendosëm. Thashmë, hajde po vemi, vajtëm në Durrës, morëm një makinë në Durrës, se na vinte edhe ashtu në kavajse, si do, nuk donim që të binim në sy. Ajo është kreta i kështë bërgati këto gjërat, i prumë në kavaj. Deri në 2008, ato kanë qënë në shpinë tonë. Në 2008, pastaj, Platoni ishte i sëmur dhe neve erdhëm në Tiranë. Mirë po erdhëm në një shpi me qira, kështu që nuk i menim do të gjërat të tëra. Dhe unë këto, tre valigje dhe dy shekun, i kam rujtur tek një shoqja ime në një fshat në Synej të kavajës, tek familja e Naim Dakës. I kam bajtur atje deri që i kam quar në Gjirokastër. Në pëthën, jam shumë mirë njohë se atyre që miruajtën edhe të pangat smora fare.
Ndërkohë, për para dorëzimit në muzeun në Gjirokastër të sendeve personale të Musines, një pjesë të dorëshkrimeve të Musines ju i keni dorëzuar edhe në arkivin qendror, apo jo? I dorëzuam në arkivin e shtetit, pse Musinea, kur na i la, në atë valigjen që kishte një valigje të vogël, në atë valigje kishte gjithë dorëshkrimet. Disa i kishte të mbështjella me plasmas, të vjetra të plasmasin, po e kishte qepur me dorë e shkreta vetë që i kishte bërë si qeska. Këto thot dua që t'i çoni në arkivin e shtetit pranë Sotir Koles, pasi Sotir Kolea ishte mësuesi i saj i parë. Dhe neve atë punë bëm, në 105 vjetorin e ditëlindjes saja, i kemi çuar në arkivin e shtetit, këto dorëshkrimet. Ndërsa materialet e tjera pasaj që ishin për muze, unë i kam bajtur në shtëpi. Çfarë përmbajnë këto dorëshkrime, nëse mund të thoni diçka, sipas jush? Dorëshkrimet pjesa më e veçantë tyre. Po çfarë kishte shkruar ajo? Shkrimet e saj, studime që kishte bërë, kishte lexuar librat që lexonte, për shembull, ajo i merrte i konspektonte. Pak pak, për shembull, kam lexuar filan libër. E konspektonte. Lexonte librin tjetër. Pra, ajo punë bëhej. Dhe bëzën shto gjë, ajo e konspektonte. Vetëm gazeta kush e di sa kishte të mbledhura, edhe të nënvizuara. Gjithë artikujt që ishin natyrisht për letërsin, sidomos për letërsin. Gjë e gjëza të mbledhura, pralla që i kishte mbledhur në burg, këto unë i kam dorëzuar. Një libër me pralla, një fletore me pralla, unë e kam bajtur, e kam këtu. Asë e arjeta nuk e qova, me thënë drejtën. Asë e arjetës i jam shumë mirë njohëse për atë që ka bërë. Pse, kur ka ardhur ambasadori Withers në Gjirokastër, kishte dhënë mendimin që shtëpia e Musine Kokalarit të bëhet muze. Dhe shumë na u tha atëherë që do ta bënin, me rast në 100 vjetorit të lindjes Musines, ministri Akumbaro tha i kanë bërë gati dokumentat e gjitha, dhe kur erdhi fundi nuk bëri asnjë. Kjo Arjeta është kushërire jona, e largët është vërtet, po, e një trungu është. Shumë këmgullse, e bëri një memorial për Musinen. Atëherë thash, pse mos t'i qoj të ka i memorial? Pse unë tani mosha ime iku, unë nuk e di se sa e kam jetën, pse t'i mbaj, ku do rrinë, vetëm do marrin dhenë pasaj. Kështu që u detyrova i mora i qova atje. Nëse mund në thoni, çfarë keni dorëzuar të e shpirë, cilat janë? Qarë s'kam dorëzuar? Një brez argjëndi, një zogi kokës thoshte, një sahat, 100 ca vjeçar të atëheshëm, që kur e ka shkrytur Musinea, ishte 100 ca vjeçaj, që e ka ruetur për muze, si nga ato që mbani në sahat gjepi. Unë i kam dorëzuar gjitha, me doreza, me çantë, me garderobë të sajën, me qarkë, një bruc, kishte bruc, si i thonë, shark, që i mbani të kjo në burgë. Dy portretet të nënës dhe të babajt. Ky memorial është tani te shtëpia e gjyshërve të Musines. Atje ku ka lindur i gjyshi i Musines, jo te shtëpia e Musines. Jo, pasi shtëpia e Musines. Shtëpia e Musines, kjo Arjeta e rregulloi, e sistemoi, ku diun, rash këndi elektrike, u doq. Ka ngelur vetëm 4 mure tani. Në Gjirokastër më thanë që t'i qoja tek shtëpia e Enver Hoxhës, pse muzeu etnografik në Gjirokastër është bërë në shtëpinë e Enver Hoxhës. Unë thashur nuk jam dakord, aty nuk i qoj. Nuk i qoj pse ajo tër jetën vojti nga Enveri. Tani t'a qoj unë ato që ajo i sakrifikoj, u sakrifikua, i kishte materialet mbledhura mbi 100 vjeçare. Atëhere, unë jam dakord, shtëpia e Enver Hoxhës duhet t'ishte muze, pse ka qenë udhëheqësi i vendit, i mirë i keq, ishte udhëheqës për kaq vjet. Ama etnografiku duhet ishte veç. Dhe atëherë të gjitha këto venin në muzeun etnografik, pse ajo i ka lënë me shkrim për muzeun etnografik Gjirokastër. Meqense përmendëm Enver Hoxhën, sipas jush,
pse Enver Hoxha dënoi familjen e kokalarëve? Po shkatoi dy vëllezrit e saj dhe më pas e internoi e burgosi Musinen. Dhe cila ishte lidhja familjare në pas të kokalarëve dhe familjes Enver Hoxha nuk dënoi vetëm familjen tonë të kokalarëve, por dënoi gjithë familjet tona, gjithë njerëzit e mësuar. Ndërsa për këta me të vërtet ka patur lidhje, pse edhe nga babalarët janë në një rrënjë si i thonë, dhe nga nënat, Musinea me Enverin ishin kushërin të dytë, se i kishin nënat kushërat para. Pasaj, Musinea nuk i intereson të atia, pse Musinea u paraqit me programin e Parti Social Demokrate, dhe ishte tamam kundërshtare e Enverit. Të kthemi prapë te trashëgimia që Musinea ka lënë sot. Tham që ishin shumë ndërshkrime, por kishte edhe letër këmbime mes gjithë atyre gjërave që letër këmbimet janë tonat, familjare. Janë familjare. Tonat edhe me fqinjë që kishte atje. Këto janë letrat origjinale apo jo? Origjinal janë këto telegramet. Na dërgoi telegramin që operohej me datë 17 ishte fjala. Mirë, por nuk u operua me 17, u operua me 19. Edhe këto janë fletlejet që jepeshin atëre, 24 orëshe. Kur vajtëm gjeta letrat që i kishim dërguar neve, i kishte të ruajtur e shkelta. Kjo është letra që ka... Ja ka dërguar Platoni, po. Edhe me gjithë manda postat, bante të shënime shkreta me analiza me gjitha. I ruam të. Po, Musineja i ka dërguar Platonit. Po, e, kjo është 82-shit, për shumë. Shkrimi sa e shky. Dërgon një letër dhe i thot Verës. E dashur Vera i thot, do më blesh një basme, si do që t'jet, i thot. Edhe merë me pe, merë masat e saj, edhe na i fut në letër. E thot, do më bësh një fustan, thot, që të dal nga spitali, pse kam ardhur në dimër dhe po dal në behar, dhe jam me kostum të leshtë. Ja mori dhe Vera, ja mori e qepje dhe ja qoj. Këtë moment është përmëndur edhe në një... Këtë moment është përmëndur në një liber që ka bërë Novruz Shehu, që për mua, a i ka qenë një gjunamos qoftë se është edhe i vdekur, po për mua një sharlatan që nuk kam fjalë të them. Erdhi në Kavaj, na u lutë, tha, do më jepni, i tha Platonit, se Platoni kishte bërë librin si lindi Partia Social Demokrate. Natyrisht nga Musinea, se nuk e dinte. E thot Platoni, do t'ja jabi, ka thot se kush do që të bëj për Musinen, thot, na bënder. Edhe ja dham. A i qarë bëri? Për këtë letrën, thot, kërkoj një fustan, thot, që ta kishte për vdekje. Kjo mua më neveritet, kure kujtoj, nuk e di po më drive trupi. Më vjen shumë keq. Prandaj kërkoj që ato që unë them, duaj që të dalin ashtu si që unë i them. Jo të regulohen si mbas interesave të njëri dhe tjetrit. Ashtu si që përmëndëm, ju e keni njohur Musinen në vitet e fundit jetës, në periudhën e fundit jetës së saj. Nëse mund të kujtoni diçka të veçantë nga koha e shpenzuar me të, nga koha që keni kaluar së bashku, dhe në base edhe momentet e fundit, kura ju ishte gjatë. Shiko, me qëfar edhe mund të ketë lënë shënime dhe... Musinea ka vujtur shumë, edhe unë kam vujtur shumë, me thënë të drejtën. Po nuk e kam ndjerë vujtjen unë si vujtje e Musines. Pse unë kam patur një burë në krah, kam patur dy fëmi, kam patur një familje, nërsa jo ishte fare vetëm. Ndejti disa vjetë e oma në Rëshen, është kishë është artë bëte. Ajo u këthi, vajti në Tiran edhe vdiqë. Musinen e lajmëruan që hajde se është në nasëmur, nuk i than që vdiqë. Edhe i than leje vetëm 24 orë. Kur erdhje e gjeti nënën të mbaruar, ndërko, Musinea vend e vinte në Rëshen edhe në spital. Na thoshte neve, do vi për shumull me datë kaqë. Do nisem nga Rësheni me autobus deri në Milot. Në Milot harrin orën kaqë, në Tiran harrin orën kaqë. Vinte me trenin e parë. Jo të thoshte që dilnim prisni, po vetëm na tregon të oraret. Unë vija këthe gdhjesha në Tiran,
Edhe të nesërmen rria tek treni që e prisja. Edhe e çoja deri në spital që do bënte analizat e këto. Bile një herë i them, ishin fotografët në përrrugë atëherë. Edhe i thash unë, Halmosine, i thash, dalim një herë, bëjmë një foto, i thash bashkë. Bibi këtha të keqen, këtë mos ma kërko, tha. Se unë tha, që kur hyra në burg, tha dhe nuk bëra më foto. Nuk do la më në fotografi. Bile, që dua të përmënd dhe më vjen shumë keq për atë doktoreshën e spitalit, pse thoshte e shkreta që vetëm nga ajo e kam këtë të keqe, se ma zgjati shumë, thot, çështjen e operacionit. Mazreku, Adelina Mazreku. I thanë që do operohesh për shembull, fjala vjen për 3 ditë, e shtyn akoma dhe 6 muaj të tëra jashtyn atë operacionin. Ndërkohë është një pengë juaj që ajo u nda nga jeta vetëm, apo edhe të muaj. Shiko. Në fillim korrikut vajtëm që i morëm këto gjërat. Dhe në 28 korrik vajti Platoni prap. Edhe i thot që unë kam ardhur të marri, thot, pse neve me një gusht merë lejen dhe Bibika edhe unë, thot, edhe do vemi në Vlorë. Po e ati të rishi, tha, me Verën dhe me maman, edhe pasaj kur të vim neve nga leja, do vi edhe Vera të rime ty, i tha, në Rrëshen. O, i tha, nuk kam fuqi, i tha, që të vi, i tha, po, kur të vini juve, tha, le të vi Vera, tha, e presta. Kjo donte që të vente edhe në azil. Bile unë atëre e kam lutur për sytë e balit, e kam lutur si Krishti, i kam thënë, hajde Halmosine në shpi. Jam më mirë, thoshte, po t'je. Nejse, me gjitha të, në kavaj i them njërit që kishte një qik mundësira. I lutet asaj drejtoreshës, i thot ajo, shikoj, thot, do t'a marrë jashtë radhe, i thot se është i qik me spec puna. Po i thuaj të bëj një autobiografi të shkurtër, thot, një certifikat familjare, që është e vetme, edhe një vërtetim pensioni. Dhe me 8 gusht, ajo ka bërë këto. Ka marrë certifikatën e i ka marrë dikita. Me 13 gusht, ajo mbilsit. Ta mam vetëm. Si që në tha i Shaban Doçi, që ishte fqinj dhe që Eva Rosi, në tavolin kishte lënë një letër që thoshte lajmëroni vetëm Platonin. Edhe a i në lajmëroj. Mirë po neve ishim në fshat, se mua më kishin qua në fshat atër e në gjashtë e gjashtën. Edhe merë Vera telegramin, telegram bëri Vera pasaj për në fshat tek neve, që loje djelë, të djelën nuk punon të posta, të hërën pasaj jemi lajmëruar ne, të martën kemi vajtur në Rrëshen, që çdo punë kishte mbaruar. Ndërkohë ju ruani sot gjithë çka la pas Musineja, apo e keni ruajtur për shumë vite? Shiko, ato që i la Musineja, ajo i ka shkruar vetë, për muze dhe edhe kohën, kur është mbajtur kjo, kur ka qënë kjo, kur ka qënë ajo. Dhe unë të gjitha gjërat, si që na i la, të gjitha gjërat i kam çuar atje. Unë kam mbajtur diplomën. Që kemi këtu, apo? Po, e kemi këtu. Kjo është diploma originale. Mban datën? 41-shit. 41. La Sapienza. Këtu kam mbrojtjen e diplomës me temën Naim Frashëri. Atëherë s'ka patur edhe i ka shtypur në makinë shkrimi të tërë. Ndërkohë keni edhe këto sendet vogla personale, apo jo? Këto janë sendet sajat që ky është një byzylyk argjënd. Kjo është një karfic që mbajnë këshu në palto. Kjevën këtu, tek palto. Është sahati saj, që e la për Verën këtë. Këtë kordelen e kishte duke të shkollës në nëmbretresh që e vinin këtu. Këto shamit që i kishte për modele këshu. Po, se onë s'kam për burra, tha. Se vajzës i la këtë unazën. Kjo unaza është e anesë sësaj, e nënës. Edhe e la për vajzën time. Por Rozeta edhe e kanë gishtin e hol, e tha o masat më mbasi mua, tha më mirë mbaje ti aty, tha edhe. Kurse Plarentit i ka lënë të shamin. Kemi dhe dy fotografi këtu? Fotografit ja këshim dërguar, që i dërgonim, edhe ajo i kështë marë, i kështë prerë, edhe i kështë vënë në këtë kornizën, e kështë kornizë të sajën këtë, edhe vënë fotot e kalamajve të imbante atje. Ndërkohë keni edhe librat e Musines. Këto janë librat e Musines.
siç më thot në Nua Plak, që janë botimet sajat, të gjitha janë të korrigjuara. I ka korrigjuar që e kanë shtypur gabim. Sa u tund tjeta, edhe rreth vatrës. Këto janë prallat. Që janë me dorë shkrimet. Të, të sajat. Pralla që i kam bledhur në burg. Në burg. Do me thënë që ka dëgjuar nga njerëzit atje. Vite pjese. Bibi ka, ja, është nga Vlora, një prall nga Vlora. Edhe e shkruante. Zonja Bibika, nëse mund të na rrëfeni ndo një kujtim tjetër nga jeta e Musines, apo nga ato çfarë Musineja ju ka treguar? Apo... Mu kujtoa diçka. Dikush kishte vajtur nga Rrsheni për në Tiranë. Edhe i kishte thënë Musines. Do ikë i kishte thënë do vete në Tiranë te Kadriu. Keno një fjalë për t'i thënë, keno një gjë. Te Kadria Zbiu? Te Kadria Zbiu. I tha, jo, jo, i tha, vetëm ka që i thua, i tha, në qafe pash Musinen, tha, që e torturua, do më thënë, ka që kotë të tëra. Kur kthehet, i thot, shkova, i thot, edhe edisim, tha, Kadriu, çdo gjë që është bërë për tek Musinea, është bërë me firmën e të parit, do më thënë, me firmën e Enver Hoxhës. Prandaj pati dhe këtë fund kështu. Bibika, shumë faleminderit që na pritët në shtëpinë tuaj, dhe që ndatë me ne kujtime për Musinen, kujtime që ju ruani nga Musineja. Faleminderit juve që bëni punë për Musinen, për mua kushdo që bën për Musinen, se Musineja nuk është e imja. As e një familjarit, po Musineja është e gjithë popullit. Dhe për mendimin tim, unë duaj që Musineja të vjetë në librat shkollorë, të njihet e para shkrimtare shqiptare. Atër me besimin që Musine Kokalari dhe figura e saj do të njihet dhe nderohet akoma më tepër ashtu si që meriton, ju falenderojmë për gjithë për biset. Falenderit juve, falenderit shumë. Ishim në një biset me Bibika Kokalarin, e cila për 21 vite me radhë bashkë me bashkëshortin e saj Platonin, kanë ruajtur pasurin dhe trashëgiminë që Musine Kokalari ka lënë pasë.